specialist e seksionit për jetim narkotikve të drejtërisë vendorit policisë shkodër të mbështetër nga inteligencë informative për dy shtetës që levizim ato mjetë me sende kunderlishme me vete, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policorët koduar kondigenti, si rezultatit të cilit u ka vdhuvu në pranga shtetës i BC 22 vjeqë dhe u shpat në kërkim shtetës i TP 22 vjeqë, Të dy djubanus në Shkodër, në laq një liria, shërbimit e policis ka ndaluar për kontrolla automjetin që deritoj nga shtetësit të për dhe ku ishte pasagjer shtetësit bëcë. Shtetësit të për ka praktisar automjetin dhe duke përfituar nga kushtet e rësires ka mundur të shmanget shërbimit e policis ndërkovion puna intensia me qëdim kabineti ndërka gjatë kontrollave dhe ushtruar në shtetësit bëcë dhe në automjet, shërbimet e policisë gjetën në qëndën e një sëri veqarit një armëgjari pistolet, ndërse në automjet gjetën një sasile ndryshuar në koti kanabis. Në cilësine provës materiale u sekuestrua kuestrua një armëgjari pistolet dhe një sasile ndryshuar në koti kanabis. Material proceduriale i kaluan prokuris pranë në së rrethi gjysor shkodor për veprimet e meteshme për vërët penale, bajtje pale dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyës dhe municionit dhe prodhimi dhe shqitja në kotikve.